Trupi i pajeti një shtetasi shqiptar është gjetur në ujrat e lumit Po në Itali. Burime përjoj që Albania bën me dije se viktima i quaj Bledar Muça, 38 vjeç, dhe me origjin nga fshati Dushk Lushnja. 38 vjeçari shqiptari ishte larguar nga shtëpia e tij të shtunën në 27 maj dhe gruaja e tij kishte dhënë alarmin në polici. Prej disa ditësh zjarr fiksi të zhytësit dhe helikopterët u vu në kërkim të shqiptarit. Trupi i tij u gjet pranë urës Roferase. Ka dyshime se shqiptari është vetëhedhur nga ura, por motivet ende nuk dihen. Miq dhe familjarët e shqiptarit tonë se ai ishte një djalë dhe një baba shumë i mirë.